Kriza nga COVID-19 ende nuk ka mbaruar dhe pasiguria vazhdon, por krejt ndryshe nga marsi, ne sot e dim se ka një rrugdalje dhe lajmi mirë është se kemi mjetet për të luftuar virusin. Kështu shpreh presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në konferencën e komisioneve parlamentare për çështjet e Unionit. Von der Leyen shtoi se është e rëndësishme që Komisioni Evropian të ketë mbyllur kontratat me 6 kompani farmaceutike dhe që vendet anëtare janë duke punuar në planet e vaksinave dhe nëse gjithçka shkon mirë para fundit të dhjetorit, qytetarët e paraeuropian mund të vaksinohen. Sipas von der Leyen, në këtë krizë e rëndësishme është bashkëpunimi global, ku edhe një herë Bashkimi Evropian tregoi se është pranë vendeve që kanë nevojë duke siguruar një mbështetje financiare prej 3.3 miliard eurosh për Ballkanin Perëndimor, duke dërguar test të shpejta apo aparatura mjekësore.